Ndonëse ditët e fundit ka patur një rënje të shtrimeve në spital të infektuarve me COVID, numri viktimave vijon të mbetet i lartë, mes tyre ka dhe mosha të reja. Format e prezantuara janë më të rëndat. Përgjithsisht ne shtrojmë forma të rënda dhe kritike. Kjo e shpjegon edhe ndoshta numrin e humbjeve të jetëve në spital. Nëse do flasim për javën e fundit, shkon diku te 12-15 numri shtrimeve në ditë. Të gjithë grup moshat janë të shtruar në spital. Nga moshat 30-35 deri tek adultët e vjetër. Në spital vijojnë të predominojnë pacientë të pavaksinuar, ndërsa mjekja infeksioniste Esmeralda Meta thotë se nuk ka raste të reinfektimit të pacientëve që kanë qenë të shtruar në spital. Jo, deri tani nuk kemi patur pacient që ka qenë të shtruar dhe të reinfektuar të shtruar jo. Në prag të festave të fundvitit, mjekja Meta ka një apel për të gjithë qytetarët. Njerëzit janë skeptik në pjesën e vaksinimit, të cilën një pjesë e mirë e kuptojmë pasi hospitalizohen, sa e rëndësishëm ka qenë, por duke pasur parasysh që jemi në prag festash ku ndërkohë festat kanë filluar, sidomos festat kolektive, në ambiente të mbyllura dhe me distancë shumë të ngushtë, çka e rrit probabilitetin e infektimeve. Kjo vaksinimi është shumë i rëndësishëm dhe mbetet shumë i rëndësishëm. Aktualisht në dy spitalet COVID ka 117 pacientë të shtruar, mes të cilëve 12 në gjendje më të rënduar.